Kalojmë tani në Shqipëri, Jack Marka i kritik ndaj Bashës, nuk e dim kush është shumica, ne apo ata. Deputeti Agron Jack Marka ka folur me tone kritike në mbledhjen e kryesisë Partisë Demokratike kundrejt kryetarit Partisë Demokratike për zhvillimet e fundit në kuvendin e të rritur nga Sali Berisha. Deputeti Demokrat u shpreh se përjashtimi i antarëve që ishin pjesë e foltores nuk është zgjidhja, ndërsa kërkoi Bashës që të gjendet mundësi për të shmangur dramën brenda PD-s. Jack Marka ka deklaruar se Luzim Basha në 9 shtator mori vendimin e duhur për të përjashtuar Sali Berishën nga grupi parlamentar, por mënyra ishte e gabuar. A gjithashtu është shprehur se ende nuk dihet se kush bën shumicën, grupi i Berishës apo i Bashës. Kjo është një kryesi ideale, një kryesi ëndrrash, këtu s'ka më debat, janë të gjithë në anën e kryetarit. Çdo lider do t'ia kishte zgjidhje kësaj dite. Tani le të kthehemi tek problemi. Duan një parti për vete si kjo, ku të jemi ne në kryesi, deputet, një më të bashkuar, një PD të madhe apo ende një më të madhe për të ardhur një ditë në pushtet. Por këtë duhet ende eksploruar çdo mundësi komunikimi dhe jo ndëshkimi, çdo mundësi për të shmangur këtë dramë në cilën është PD-ja. Unë nuk e di, ne përfaqësojmë shumicën apo ata. Ju i merrni vendimet me një grup të vogël dhe na i lexoni, këtu unë i refuzoj këtë logjikë, por e di që demokratët sonte janë kokulur sepse shohin partinë e tyre të përçar, më të përçar se kur. Ndëshkimi është i lehtë, por se di se është i duri. Dëshkimi është marrë në vendimin e duhur me nën shtatorit, por në mënyrën e gabuar. Partit nuk janë si fëmijët, ku qëndrimi paternalistin kryetarit i shpëton nga rruga e keqe.